frikë dhe të mos burgoset për shkak të bindjeve të veta. Zonja Hazler, ne shqiptarët jemi një popull mjaft pro-amerikan. Një javë më parë, Shqipëria u vizitua nga sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken. Si e pat vizitën e tij këtu, pasi nuk zhvilloi asnjë takim me opozitën shqiptare? Është normal një qëndrim i tillë i një zyrtari kaq lart? I'm not aware of all the details of nuk jam në dieni që të gjitha detajeve dhe të protokollit të vizitës së sekretarit Blinken, por se mendoj se ishte e domosdoshme që të takonte dhe anëtarët e opozitës. Mendoj se qëllimi i vizitës ka qenë që Shtetet e Bashkuara mbështesin Shqipërinë dhe ne vlerësojmë partneritetin strategjik që kemi pasur prej vitesh me këtë vend. Your place here in the globe have a very vendi juaj, pozicioni juaj në botë është i rëndësishëm. Marrëdhëniet e fqinjësisë së mirë janë gjithashtu të rëndësishme. Unë kam qenë pjesë e komisionit për shërbimet ushtarake dhe njoh nga afër kontributin e Shqipërisë dhe partneritetin e Shqipërisë në trajnime dhe në edukimet, në seancat e ndryshme stërvitore që janë zhvilluar mes së Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara. Shtetet e Bashkuara mbështesin Shqipërinë, ne vlerësojmë partneritetin, ne vlerësojmë vlerat të cilat janë thelbësore edhe në këtë vend. Dhe shpresojmë që vlera këto vlera të vazhdojnë të ecin përpara për vite. Një tjetër fakt në këtë në takimin mes zotit Rama, kryeministrit shqiptar dhe sekretarit amerikan të shtetit, ky i fundit deklaroi se Rama është një partner i fortë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por një ditë më pas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në New York u zhvillua edhe një seancë gjyqësore. Kujtojmë këtu çështjen McGonigal, Charles McGonigal, ish kreu i zbulimit të zëvendës, kreu i zbulimit të FBI-t, ku akuzohet